Ky veprim, këtu do doja të dëgjoni nga hetimi. Ajo është ka bërë një kanal 700.000 euro që shikon vetëm ti. Po kjo nuk është akuzë. Kjo nuk është akuzë. Po kjo nuk është çështje akuzë. Ajo doja një kanal të dëshira që ta shikoja vetëm unë. Unë e kuptoj që kjo ta prek, dhe do të prek opinionin publik. Unë jam dakord. Po kjo nuk prek. Prokuroria nuk është shqetësuar fare nga kjo vlerë. Volina, unë vi nga ato çështje. Spaku nuk është shqetësuar se nuk e ka përmendur fare. Po thonin se kanë futur për këtë në burg, pra ky është problemi. Mua institucion më dhëm sikur ishte Po dakord, ne jam dakord me çupin, nga të gjitha palët politike, nga të gjithë drejtorët. Unë erdha këtu sonte për të dëshmuar, jo, një minutë, një minutë. Kishim të gjën. Ne po flasim, po maj nuk është në burg për të gjë. Mua nuk të nuk po flas. Po maj po flas, do flasim për Okej, po ne nuk drejtori i televizionit nuk është në burg sepse ka bërë një kanal me 800.000 euro dhe ky kanali nuk bën asnjë punë. Për këtë do duhet të ishte. Do duhet të diskutojmë ne pra. Për këtë do duhet të ishte. Do duhet të diskutojmë ne dhe un po mundohem, ju po merrni me Thomajin. Un dua të merrem me Brendin. Marrim shkas nga kjo dhe hajde shohim. Për këtë do duhet të ishte pra. Çfarë kanali është? Un mendoj që un ajo që ka bërë Spaku, paktën nga çfarë ka publikuar deri tani, a vlen, a është të shoja? Është një gjë që as nuk e ka gërritur problemin, jo të futet thellë. Ky është çështja, nuk është çështja.